Gjykata e Strasburgut i ka dhënë të drejtë familjeve të viktimave dhe të dëmtuarve nga shpërthimi nga Gërdeci të 15 viteve më parë. Shteti shqiptar do duhet t'i paguaj brenda 3 muajve Zamira e Feruzan Durdajt 12.000 euro për dëmet që janë shkaktuar. Po ashtu Gjykata Evropiane e të Drejtave të Njeriut shprehet se edhe familjet e tjera të dëmtuara do të përfitojnë nga 10.000 euro. Në argument thuhet se familjarët nuk u lejuan të ishin pjesë e procesit hetimor që në nisje të tij, duke sill kështu një shkelje të konventës ndërkombëtare. Në vendim analizohet edhe situata që solli shpërthimin tragjik të 15 marsit 2008 në Gërdec, ku 26 persona ndërruan jetë, mes tyre edhe djali 7 vjeçar i Zamira Durajt, Erisoni. Rreth 300 të tjerë u plagosën dhe u shënuan edhe dëme të mëdha materiale. Në argument, Strasburgu ngre pikpyetje edhe mbi kushtet ku kryej demontimi armatimeve, pasi nuk ka pasur magazin dhe mjetet të certifikuara për këtë proces. Paralelisht, në Shqipëri është rihapur gjykimi ku SPA ka akuzuar për shpërdorim detyre ish-ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu. Në dy seancat e zhvilluara tashmë në GJKO, kanë dhënë dëshmit familjarët e viktimave dhe të dëmtuarve dhe më pas do të vijojë edhe për ish-zyrtarët.